Sistemi reptilian, shejtanët operojnë në vija horizontale, janë frekuenca, ta mshojnë djathas, ta mshojnë majtas, ta mshojnë para dhe mbrapa. Një njeri që ik prej xhamisë dhe i drejtohet Zotit ti, thot: "Zot, unë kom vendos prej sotit mos me shku në xhami për hir tëndit, se unë po du mu lidh me ty, lidhja eme me ty du më kone pastër, se ti nuk më ke kriju mu kot me shku në xhami, me vnu kryet mas bëthës hoxhës." Pra, xhamiat dhe kishat janë sistemit politik perandorive të softat ngotha që mo nuk ekzistojnë dhe nuk kem kurrfar obligimin ndaj tyre. Normal kanë vlera historike të trashëgimisë për tregu, për shembull, se kush janë të parët në këto vende. Për shembull, kishat i kanë ndërtu Konstantini. Konstantini është nga Nishi, në histori i shkruan që është ilir romak, nuk ja kom shkrujtun në fillim të shekullit 4, thonë nuk ka pas sllav nga dishllën ilirik, apo jo? Gjithashtu Justiniani është nga Shkupi. Justiniani është nga Shkupi. Pra, mësimet e Shën Palit në perandorin politik i ka fut Konstantini dhe Konstantini dhe familja e Konstantinit janë ata që kanë ndërtu kishat e para.